Të dashur miq, është koha që të realizojmë një tjetër bisedë kësaj radhe, një bisedë virtuale. Do të flasim me një dirigjent shumë të suksesshëm kosovar i cili me korin që drejton së fundmi është prezantuar në Filharmoninë e Berlinit, njërin prej institucioneve më prestigjioze në botë sa i përket institucioneve operistike, sigurisht edhe njëri prej institucioneve me akustike më të mirë në botë. Ne tashmë kemi gati në linjë Memdi Kelmendin, i cili do të na flasë më shumë për këtë përvojë në Berlin. Përshëndetje Memdi dhe ju uroj për prezantimin në Berlin fillimisht. Përshëndetje Abat për ju edhe shikuesit, faleminderit shumë për intervistën, mundësinë me qenë pjesë e misionit juaj. Më vjen mirë që ju thrasim shpesh për sukseset të shumta e prezantime dinjitoze që bëni anë këndë botës, e kësaj radhe do të flasim për prezantimin tuaj në Filharmoninë e Berlinit. Fillimisht do doja të merja përvojën tuaj atje. Si ka qenë të prezantohesh në një institucion të tillë, i cili llogaritet si një prej institucioneve me akustikën më të mirë në botë? Para praktikë të thëja që kjo ka qenë njëna prej shansave dhe mundësive tonë më të mira që i kemi pasur për prezentimin në muzikës korale. Në fakt, them drejten, ka më shumë se 2 vite për cilën ne punojmë për në këtë drejtim. Edhe e mbanim sekret deri në momentin se a do të realizohej apo jo. Të jesh pjesë e sallës më të njohur në botë, siç është Berlin Filharmoni, me të vërtetë është privilegj dhe është mundësi, edhe është nderë për çdo artist, fundja është ndër çdo artisti me çën pjesë e sallës, me vetë faktin që në këtë sallë kanë performuar artistat më të mëdhenj botëror, dirigjentët më të mëdhenj botëror të gjitha kohrave. Prandaj për mua ka qenë një emocion i jashtëzakonshëm me qenë pjesë e sallës së Berlin Filharmonisë. Vjen shumë mirë që kur i si para tonë në bazë të suksesëve të dëshmuara, veçanërisht gjatë viteve të fundit, gjatë muajve të fundit, e ka bulos që me qenë pjesë e sallës së Berlin Filharmonisë. Natyrisht që kjo karriere për si rrjedhoje bashkëpunimit me Coral Space, mirë po, ne ishim edhe në 10 orë, kishim edhe 3 koncerte, e kemi përmend për shikuesit e juaj. Mirë po tani ne kishim repertuari është zgjedhë muaj më parë, do të thotë ne kemi aplikuar shumë herët, është përzgjedhë nga juria artistike, për me qenë në pjesë e programit tonë në Berlin Filharmoni, prandaj ne kemi paraqitur me 4 vepra, 3 vepra kanë qenë shqiptare, 2 vepra kanë qenë të mia, Atër Umbra dhe Menje Lule, pastaj ka qenë vepra Mother Teresa e kompozitorit Krishni Kalishkaj dhe në fund ka qenë Die Sire e kompozitorit Brian Mayne. Mirë pa veçanta për gjithë finë ditë dhe qëndrimi në Berlin Filharmoni, koristët tonë kam pasë mundësin dhe fatin të bashkëpunojnë me një dirigent fantastik si që është Simon Carrington, për arsye se ideja ishte që në fund të gjitha kurët pjesë marse, do të thotë të cilat ishin të nominuara në këtë rast të Hungaria, Gjermania dhe Kosova, ideja ishte në fillim të prezantojnë traditat e tyre muzikore, pra se cili kor kishte një pasion për të interpretuar Coronation Anthem të George Frederick Handel. Prandaj kjo ishte një mundësi fantastike që të gjithë në fund të marrin pjesë dhe të ngjitin në skenë dhe të punojnë me Simon Carrington. Si e cila është shfryzuar në mënyrë më të mirë të mundshme nga ju për të prezantuar më të mirën tuaj. Më intereson të di edhe pritja që është bërë nga publiku, cilat kanë qenë komentet, po kështu edhe nga profesionistët, kanë pa komente shumë të mira për performancën tuaj në Filharmoninë e Berlinit. Puna ke gjatë ditëve të qëndrimit në Berlin, unë jam taku me shumë njerëz, me shumë personalitetet të njohura, me shumë kritikë të muzikës, edhe kemi marrë me të vërtetë komentet ato të cilat ne në realisht ne edhe punojnë ato. Për shembull, Simon Carrington në fund tha që wow, çfarë kori mrekullueshëm vjen nga Kosova, edhe çfarë energjia sjellë për mbrenda. Thot, lutem bani edhe vazhdoni me pas energji në njëjtë të punës. Ne zgjedhëm 4 vepra, të cilat realisht janë pjesë e repertorit të ndryshëm dhe edhe interpretimit stilistik janë të ndryshme, prandaj doja që korin të prezentojnë në karakteret të ndryshme, gjatë të cila o vlerësu edhe ma herët, kur të tjerët kanë thonë që korin si paranton, din të interpreton veprat si pas karaktereve të veprat. Prandaj,
kjo edhe e veçon në punën edhe karakterin e punës së cilën e po ndërtojmë me kurrin si parandon. Kemi marrë vlerësime të shumta edhe e bukra është kur kurri ose bashkëpunon me kurret e tjera, kurri lidhet me kulturat e tjera, prezantojnë muzikën dhe përmes muzikën lidhen. Mendoj që kjo është gjëja më e bukur kur të gjithë arrin të këndojnë së bashku edhe të jenë në pjesë një frime të bërbashkët artistike. Prandaj unë e konsideroj që kurri së parandon është në rrugën e drejtë. Kjo pjesëmarrje e kurit në Berlin Filharmoni e mendoj që hap ose e hap një kapitull të ri të muzikës korale edhe për vendin tonë, për arsye se nuk është e lehtë me qenë pjesë e sallës së Filharmonisë së Berlinit, të marr parasysh rregullat, të marr parasysh edhe anën edhe përgjegjësinë artistike. Mendoj që ne e kemi dëshmuar si kort që ne mundemi me arritë suksese. E dëshmuam edhe në World Choir Games, dëshmuam edhe në festivalit të tjera, dëshmuam tani edhe në World Choir, edhe në Berlin Filharmoni. Mirë po duhet them që tash ne nuk duhet edhe të gëzohemi edhe të ndalemi këtu, ne duhet vazhdojmë pa tjetër në për projekte tona të ardhshme. Plan të mbani sekret apo jo, por unë e di që pas një muaj do të prezentoheni në një tjetër shtet evropian. Po, ju e dini, po, në fakt për shkak të rregullave të festivalit, mu nuk më lejohet edhe me ish palos, po, jo, mu i nashë me dhe të ofojmë për sërit në një vend tjetër, ndërkumëtor në një festival dhe të kurëve, edhe deri në fund të këti vit, janë edhe dy festivalit të tjera shumë të rëndësishme për neve, mirë po e përmenda, në fakt, a bazë ty që nuk mundemi me ishpalose për shkak të paqen publike prej vetë anës e festivalit, kjo mund të na dëmton neve në aspektin artistik. Prandaj ne mezi po presim me ndo ato lajme edhe me audiencën tonë, me publikun, me shikues të juj, mirë po fatkeqësisht paqen publike nuk po gëzojmë të gëzohemi asnjë, prandaj po e presim. Edhe pse ne vetëm tashmë kemi marrë konfirmimin zyrtarisht që ne jemi pranuar, edhe ne jemi duke punu për këto festivali, mirë po e presim momentin e port për dhele dhe me një edhe dhe prejtim shërat. Sigurisht edhe unë jo më këtë nuk e përmenda dhe emrin e vendit ku do të performoni për shkak të këtyre regullave strikte, por vetëm desha me të rëgu që si parantum nuk ndalëdon me Filharmoninë e Berlinit, por do të ketë prezentime të tjera dinjitoze. Sigurisht si parantum është një kor shumë i madhë, për cilin po besoj që duhet kogja pun për me i zhvendos apo për me siguru viza edhe për me utu jashtë. Besoj që këtë sfid fal përvojës uaj, fal CV-së si parantumit, më nuk e keni, a? Fatë mirësisht, ne unë dua dhe jo për marketing, mirë po me që ne jemi korë vullnetore dhe të gjithë ne funksionojmë bi baza vullnetore. Ne kemi gjithë mirë kuptim edhe nga artët dashësit edhe përkrahje. Ne në këtë rast unë dua të falenderoj veçanërisht ambasadën Gjermane në Prishtinë që ka mundësu edhe terminet edhe vizat për gjithë korin si parantum, po edhe ka mundësu dhe të pa pagesë për cilin jemi 8 milion, sepse kjo ka qenë një lehtësim jashtëzakonisht të madh, me vetë faktin që ne jemi korë vullnetor edhe të gjithë funksionojmë mbi baza vullnetore. Mirë po nuk dua ta mohoj faktin që ne kemi pasur përkroje edhe nga ambasada e Kosovës në Berlin, nga zoti Faruk Ajeti, ku ne me të organizuam edhe një koncert do të thotë në bashkëpunim me ambasadën e Kosovës në Berlin dhe Coral Collaboration, me si përmbyllje aktiviteteve kulturore për ndër të 17 shkurtit të pavarësisë së Kosovës. Mirë po kishim përkras shumë të mire komunën e Pejes, Ministrinë e Kulturës, Dugazini, Devoli Corporation, Alba Ceramika, kishim AFK, Buri Construction, Dugazini Group, Shtyp Shkronjen po ashtu, Familia Thashi në Berlin që në ndëroj po ashtu gjithë korin me një dorë. Dhe do të thëtë, po shpresoj që edhe nuk po koritëm edhe nuk e kam haru të këndë prej donatorëve. Pastaj është Gete Instituti dhe zyra avokatit Gjertit Ibrahimoga. Janë gjitha njerëzët të cilët e kam përkro dhe e kam shty procesin e punës që me qenë kori si parantum në Berlin. Sinqerisht po e thamë që ne jemi të lumtur që kemi arrit me e bindë shëqërin tonë për punën të cilën po e bojmë edhe për vizionin që e kemi si shëqëri. Prapë se prapë për i përsëris që asnjoni prej neve dhe të nuk paguhemi të gjithë funksionin në bazë dhe vullnetore.
Shkorja Siparantum tashmë shtrihet në pothuajse në 70% të territorit të Republikës së Kosovës. Prandaj kemi artistë që vinë prej qyteteve të ndryshme të Kosovës, do thotë me 0 cent. Provat ne i mbojmë 2 herë në javë, i mbojmë në shkollën e muzikës në Pej, dhe po ashtu i mbojmë edhe në Prishtinë. Në këtë rast ne duhet t'i falenderojmë për mirë kuptim edhe Filharmonisë së Kosovës që na kanë mësuar që provat për biletë filharmonie kur ishim në Prishtinë t'i mbojmë edhe atje. Prandaj gjitha këto falënderime dhe gjitha këto e pasurojnë e krijojnë një bashkëpunim shumë të mirë përbashkëte me vizionet të përbashkëta për me prezentu kulturën edhe qëllimet tona artistike në vendet të ndryshme të botës. Prandaj mendoj që vendi jon e meriton këtë edhe ne kemi një rini shumë të bukur, një rini shumë të pastër, një rini me plot vizione. Mirë po mendoj që ajo të cilën ne po luftojmë që të rritë tonë, të lidhim me kulturat e ndryshme, të shohim kulturën, të shohim muzikën, të shohim si punojnë të tjerët, ku jemi ne realisht me muzikën, mendoj që kjo bën edhe më të fuqishme, më të bukur edhe më të pastër rutinën tonë. Sigurisht, përveç këtyre mbështetësve të cilët janë kryesisht vendorë, apo edhe institucione, ambasada, përfaqësi të ndryshme të cilat funksionojnë në Kosovë, ju keni marrë edhe një mbështetje shumë të madhe nga Federata Ndërkombëtare Dirigjentëve Koral, federatë kjo që ju ka shpallë edhe ambasadorët të Kosovës. Besoj që kretë kjo falë sukseseve të Siparantumit. Po, dyshim që po, unë para 3 viteve do të thotë ka marrë një ftesë nga rjeti më i madh i koreve botërore në botë interkulturë për të qenë përfaqësues i Kosovës në këshillën më të madhe të koreve botërore, World Choir Council, një nderë dhe privilegj, ku ne deri më pas kam pas takime të shumta dhe së fundin në Antwerp në Belgjikë. Mirë po, muajin e fundit, unë mora edhe një ftesë nga Federata e Internacionalit Dirigjentëve Koral në botë, ku ata më emërun si ambasador i muzikës korale në Kosovë. Një nderë jashtëzakonisht i madh, është hera përsëri e parë që një dirigjent deporton në brenda Federatës së Koreve Botërore. Mirë po, unë konsideroj që suksesi nuk duhet të cilësohet vetëm imi apo i korit Siparantum, sepse mendoj që kjo i hap rrugë edhe projekteve tona në vazhdim për të realizuar edhe ëndrat tona si shoqëri. Mendoj që gjithë kjo është si rrjedhje e suksesit, edhe gjithçka është si pjesë e punës dhe kontakteve të cilat tashmë unë vetëm i kam të ndërtuara, edhe gjithçka që ka rrjedhë do të thotë është puna ajo që ka fuqizuar edhe deportimin tim brenda Federatës së Koreve, edhe brenda rjetit interkultur në World Choir Council, edhe e ftesave të shumta të cilat neve na vinë realisht në brenda muajit është e pamundur për me qenë më së marrë dhe një ftesë ndërkombëtare në brenda adresës tonë. Unë edhe sot çuditem se si do të thotë ne kemi realizuar gjitha këto aktivitete ndërkombëtare me vetë faktin që ne jemi të gjithë koordinatorë dhe funksionojmë në bazë ndërkombëtare. Ne po bëjmë një punë shumë të bukur, kjo po vlerësohet kudo që ne po shkojmë, edhe po funksionojmë sinqerisht si kur të gjithë ne paguemi me një rogë, dhe të thëtë kush e di se sa, dhe dhe të thëtë si kur të kemi një orar të punës. Kjo është dashuria muzikës dhe dashuria për vendin të cilën ne e kemi. Memri, po besoj që do të takohemi sërish shumë shpejt kur t'i bëni të ditura lajmet për cilat të biseduam pak më parë. Sigurisht, unë ju falenderoj shumë për kohën, për këtë intervjist, pasi që ju jeni edhe në ligjerata, por gjithsesi, ju falenderoj shumë edhe për prezentimin që po i bëni Kosovës, ku shpesher keni bërë histori për shkak të performansave tuaja dhe prezentimeve tuaja dinjitoze. Falenderoj shumë, e vlerësoj shumë kohën dhe hapësirën që po e ndoni, që sukseset tona mi shpalose pranë shikuesve tuaj të mrekullueshëm. Përshëndetja bazë dhe shihemi së shpejti. Faleminderit shumë, Mendi.